Si keni qenë? Po presim me padurim, e di që investim të mrekullueshëm. Dhe ju falenderojm pa mas. Irena, shefja e pediatrisë. Po pra. Edhe ne me zi po presim që të përfundoj edhe ta mobilojmë edhe ta pajisim. Faleminderit. Që të filloj puna ashtu si duhet. Dhe kemi modelet e mira. Kjo është si do të bëhet godina, aktualisht po rikonstruktohet 3600 metër katror si përfaqe ndërtimi që do t'i shërbejë spitalit pediatrik. Aktualisht ky spital ka 72 shtretër, por e reja që do t'i shtohet këtij spitali është një pavion për shërbime miqësore për fëmijë. Aktualisht janë 26 infermier, 5 mjek full-time, një fizioterapist, një punonjë social, një psikolog, dhe 4-5 mjekë të tjerë që punojnë part-time pranë këtij spitali. Kishte shumë vite që ky spital ishte në kushte të mirueshme në fakt, pavarësisht disa ndërhyrjeve të vogla të bëra vitet e fundit, por qytetarët meritojnë një shërbim dinjitos. Ishte një spital pa ashensor, pa. Dhe këtu është kulla ku do ndodhet shërbimi. Normalisht punët bëhen më mirë kur bëhen në bashkëpunim. Dhe ka ardhur momenti që edhe pushteti lokal të kontribojë në gjithë investimet për shëndetin publik. Kështu që fakti që Bashkia Elbasan e ka bërë hapin e parë, duke menduar në këtë rast për ata që ne kemi më të shtrenjtë, që janë fëmijët tanë, lem për të falenderuar dhe për të bërë model edhe për bashkitë të tjera. Jam pak të zmatuar dhe pritare të ambjente të ndryqimit. Duket që ka një rishikim të gjithë hapsirave. Unë të mbarë. Jam e kënaqur që sa i përket ritmeve të këtij investimi, është duke ecur shumë shpejt dhe besoj që finalizimi i këtij projekti madhor, i kësaj vepre të mirëfillt, do të jetë brenda këtij viti. Jo vetëm që e meritojnë fëmijët, e meritojnë mjekët, e meritojnë qytetarët e Elbasanit, por ne jemi të fokusuar në zhvillimin e të tilla modeleve kudo në Shqipëri, sepse të gjithë qytetarët shqiptar meritojnë që të kenë shërbime shëndetësore dinjitoze kudo ku ata jetojnë. Fokusi i qeverisë prej 8 vitesh dhe do të vijoj të jetë ofrimi i kujdesit shëndetësor afër vendbanimit. Ashtu sikurse ne e kemi deklaruar, tani puna do të filloj për të ngritur në një nivel më të lartë, pra sistemin publik shëndetësor. Duke vijuar mbështetjen për mjekët dhe infermierët, ashtu sikurse e kemi thënë, jo vetëm rritja e pagave e këtij viti, por edhe përgjatë mandatit të ri do të jetë 40% për mjekët dhe infermierët në të gjithë sistemin shëndetësor publik, por ajo çfarë është më rëndësishme është futja në një fokus të ri të sistemit spitalor nëpërmjet modelit të autonomisë spitalore. Një model i cili do të aplikohet në spitalin Memorial në Fier për të shtrirë më pas në të gjithë spitalet e vendit. Dhe jam e bindur që me këto investime, me këto potenciale që ne kemi në strukturat tona universitare, por tashmë të krijuara edhe në strukturat tona rajonale, sistemi apo modeli autonomisë spitalore do të jetë pra shumë i lehtë për të implementuar në çdo spital, për të siguruar një standard të ri sa i përket cilësisë së shërbimit shëndetësor në vend, por mbi gjitha dhe për të siguruar dhe për të bërë një treg atraktiv pune për të gjithë mjekët specialistë për të qenë në një linjë me të gjithë standardet europiane ashtu sikurse na takon të jemi. Është një investim shumë pritur nga qyteti Elbasanit dhe rikonstruksioni i godinës pediatris, po jo vetëm infrastruktura e saj. Qyteti po e mirëpret në fakt të gjithë ne që kemi fëmijë. E kishim shumë të domosdoshëm rikonstruksionin e kësaj godine dhe ofrimin e shërbimeve sa më të mira. Kemi mjek shumë të mirë, kemi infermier shumë të mirë në këtë spital dhe absolutisht që na duhet edhe infrastruktura. Në fakt me rikonstruksionin e kësaj godine, themi që kemi përfunduar rikonstruksionin total dhe jemi në kushtet e një korpusi spitalor vërtet efikas, vërtet funksional dhe ashtu siç qytetarët do donin. Pra, themi me plot gojen që i kemi mbajt premtimet tona për qytetarët
do vazhdojmë të kemi vëmendje gjithmonë në Spitalin Rajonal të Elbasanit që gjithçka të jetë ashtu siç duhet. Ndihemi falënderues dhe me fat për këtë vepër madhështore të qeverisë. Mezi presim të fillojmë të punojmë në Spitalin e Ri. Dhe e them të falënderim jo vetëm si mjek e pediatre, por edhe qytetare e Elbasanit.